Presidentit pasi ka humbur gjyqin e shkallës parë, i thot ti ke humbur zotri, ky është lajmi keq, po kemi lajm shumë të mirë. I thot ky çfarë lajmi shumë të mirë kemi? Ti ke fituar të drejtën të ankimohesh. Jemi në këto të njëjta situatë, ti ke humbur, po ke fituar drejtën të ankimohesh. Tani jemi në të njëjtën situatë. Atëherë edhe një herë. Për çfarë do ankimohet ai kush se di për çfarë ka humbur të drejtën? Ai se di pse e ka humbur. Nuk i thot njëri. Kur verifikohet. Tani përgjigjja e vetme që kërkon deli e dhe shka po gjithë në sistem, po si ndot sistema i kush apo si? Po se di unë, jam unë deputetë e parlamentit shqiptar dhe nuk e di. Po si është sistemi zonja Kospi? Atëherë të lutem ta mbarojmë edhe një herë, të lutem për tek sa i habis që është kombëtare. Cili është sistemi? Çështja është ky. Çështja është vetëm një gjë. Me sa e shkur shumëzon kompjuteri që ta dim. Dhe në emër të 1.2 apo 1.3 ne vim në situata sepse ka dalë një sistem. Në qoftë se shumëzon kompjuterin tani. Do shkoj prapë ke sistemi. Sistemi thotë ka nxjerr sistemi. Çfarë do bëj ai? Dhe për cilën arsye detyrimin që ka qeveria me VKM të na e tregoj, nuk na e tregon më. Pse nuk na e tregon më? Kaq është fare thjesht. Edhe një shifër gjithë për t'ju referuar kësaj.